Shikues të nderuar, sot do të mësojmë disa teknika të reja të edukimit të fëmijëve përmes teatrit dhe kinemas. E në studion e Mëngjesit Kosovë, për këtë arsye kemi ftuar regjisoren Zana Hoxha Krasniqi. Mirëmëngjesi Zana, mirë se erdhe. Zana, edukimi i fëmijëve është një proces mjaft kompleks në për cilin kalon secili prind. A mund na tregosh se sa ka ndikim teatri në një edukim sa më të mirë të fëmijëve? Natyrisht, teatri luan një rol të rëndësishëm në zhvillimin e përgjithshëm të secilit individ që bëhet pjesë qoftë përmes angazhimit direkt në një shfaqje teatrore, por edhe si audiencë, duke vizituar dhe duke parë shfaqje të ndryshme, të cilat mund të bartin mesazhe të ndryshme, të kenë ndikim pozitiv në të zhvilluarit e mendimit kritik, si kurse dhe zhvillimin e imaginatës, të gjitha këtu janë shumë të rëndësishme për se cilin fëmi, por natyrisht edhe për të rriturit. Ndërsa, angazhimi direkt i fëmive në zhvillimin dhe krimin e shfaqeve të ndryshme teatrore, qoftë për mes angazhimeve në shkolla ose dhe jashtë shkollës, për mes kurseve të ndryshme, për mes mundësive të ndryshme, ndikon që fëmijet të kryojnë më shumë vetbesim, të kenë mundësi të shprehen më shumë, të zhvillojnë një pjesëmarrje më aktive në shoqëri, sepse teatri mëson që të krijojnë një identitet që ndoshta në jetën reale mund të jetë e vështirë që të shprehen ose të jenë ato dhe ata që dëshirojnë të jenë. Ndërsa përmes teatrit mund të shfrytëzojmë personazhe të ndryshme, të cilat i ndikojnë që fëmijet të shprehen më lehtë përmes personazheve ose të jenë në temi në këpucët e dikujt tjetër, të përjetojnë se si është të jesh dikush tjetër, ta zëm të luajnë rolin e personave që marrin vendime, jo gjithmonë të i lejojnë të rriturit, por edhe fëmijet mund të jenë në këto personazhe, mund të jenë... Kur flasim për to, flasim vetëm për fëmijet cilet aktrojnë, apo edhe për fëmijet përgjithësi që shikojnë shfaqje? Jo, them, këtë rast është për fëmijet që marrin pjesë në zhvillimin e shfaqjeve. Qoftë për mes aktrimit, ka dhe fëmijet që nuk dhe qërojnë të aktrojnë, për ndoshtë atë jenë pra pas skenës, të zhvillojnë kostume, ose rekvizita, ose të mirën edhe me regji, edhe pëse ndoshta nuk e artikulojnë shumë mirë punën e regjisë, se qka është, po kanë dëshirë ndoshta më shumë të jemë napa kuintave. Ndërsa asaj përket fëmive që janë vetëm si publik dhe e duan të atërin vetëm për ta parë dhe për ta konsumu si audiencë, e jo për të marë pjesë, natyrisht edhe aty ka shumë ndikime pozitive. E cilat jenë, mund t'jenë ato shfaqe që mund t'ndikojnë pozitivisht në edukimin e fëmijëve? Po, në besoj që shfaqet natyrisht duhet, ajo që mungon të kënesh nuk përcaktohet mosha zakonisht për shfaqet e fëmijëve dhe të rrimve që vinë të atër, duhet të jetë pak më qartë. Mirë po, besoj që ndikojnë për të mirë shfaqet të cilat kanë edhe një synim për tej asaj komerciale, ka një synim të edukimit të audiencës, ka një synim të zhvillimit të imaginatës, dhe mund t'jena të shfaqet të cilat përmes, ndoshta në një shpesh edhe përmes humorit, edukojnë publikun, jo vetëm përmes do të të zhanërve të cilat janë pak më shumë për të rritur dhe të jetë. A zonë, tragedia është diçka që më shumë preferohet për të rritur, mi po drama dhe i diko dhe komedia mund t'jenë përshtaqme shumë për fëmi. Natyrisht pa kalune banalizma dhe pa kalune nivele në të cilat mande ato bëhen edhe kontraproduktive për zhvillimin e fëmijëve dhe adoleshentëve, siç mund t'a shohim edhe shpesh në serialet të ndryshme në televizionet tona, ku humori ka lënë diçka që është banale dhe mund të jetë edhe i dëmshëm, sepse ajo që duhet të ketë parasysh fëmijet dhe prindrit, të cilet i lejojnë fëmijet të shohin televizor programet e taktume, por edhe për njerë dhe në tatë edhe pse pak më rallë, është fakti që fëmijet marrin modelet të cilat i shohin, qoftë në teatr, qoftë në kinema, dhe dëshirojnë t'i aplikojnë në jetën e tyre. Që është shumë rëndësishme të jemi të kujdesshëm se çka ju servojmë si modele. Zana, si mund të motivohen fëmijet që t'jenë edhe ata pjesë në do një shfaqje? Dhe sa mund t'ju ndihmoj kjo?
Unë mendoj që secili fëmijë dhe secili person mund të jetë pjesë e një shfaqjes. Po ku unë si regjisore me organizatën me cilën punoj me Artpolis, jam munduar që secili fëmijë që ka pas pak dëshirë, t'i arrisim atë dëshirë, t'i zhvillojmë dhe t'i krijojmë mundësi që të zhvilloj jo vetëm talentin e tyre, por dhe zonin e tyre unik. Secili person ka një zë, dikujt i nevojitet që ta nxjerr atë përmes artit, formave të ndryshme, dikush është më i zhurmshëm ose më zhurmshme, dhe ndonjëherë teatri ndikon që të qetësohet ose të të shkarkohet në skenë dhe të jetë më fokusuar në, për shembull, në detyrat, shtëpisë ose në shkollë. Teatri ndihmon shumë edhe në fokusimin e fëmijëve dhe adoleshentëve, sepse mësohen se si të marrin, si të udhëheqin në një proces, mësohen se si të marrin rekomandime ose edhe në këtë rast direktiva se çfarë duhet bërë dhe çfarë nuk duhet bërë. Gjatë procesit kreativ, natyrisht duhet të jemi kujdesshëm, sepse edhe ajo është një punë shumë e ndihshme, edhe pse duket të na shpesh ekziston mendimi që teatri është një lojë, nuk është një profesion i vërtet, nuk është një punë e vërtet, është krejt e kundërta, është një punë që bëhet me shumë pasion. Shumë si loja është e mirëseardhur gjithmonë për fëmijët, sepse përmes lojës mësojnë shumë gjëra. Përmendë fokusimin, është njëra ndër gjërat më kryesore që le duhet ja mësojnë fëmijëve në një moshë caktuar të hershme, për shkak se kjo mund t'ju shërbejë shumë edhe në të ardhmen për të përqendruar në mësime edhe kudo që ata kanë përgjedhur të fokusohen. Flasim pak zona për kinema, në rolin e kinemas. Si duhet të shëtëzohet ajo racionalisht në edukimin e fëmijëve? Po, me gjithë këtë ekspozim të tepër të madhë të fëmijëve ndaj teknologjisë në ditët e sotme, ku filmat nuk janë më vetëm në televizion, ku filmat nuk janë më vetëm në kinema, po janë edhe në mjetet të tjera, si në telefon, në iPad, në format tjera, në kompjuter, dhe thaja që është shumë rëndësishme që të ketë një loj bikqyrje dhe të ketë një selektim të asoj se qka mund të jetë të dobishme ose jo për fëmijet, të shikohet dhe të jetë një orari caktum. Nuk duat ashtë të më strikë që sepse se cili prind e ka mënyrën e vetë të prindrimit, rëndësishme që mund do t'i këshillojë gjithë prindrit, që të mos i lejojnë fëmijët të shkojnë diçka që nuk do t'a këshim para as vetë, por edhe të njëjtën kohë të jenë vetëdijshëm që dëshirat e tyre të jenë të tilla që kur të shikojnë filma me fëmijë, të jenë vetëdijshëm se a mund të kenë një efekt negativ ose pozitiv tek fëmijët. Cilin e ata filme, cilë mund të kenë një ndikim pozitiv të fëmijët? Po, natyrisht, në ditë sotit është e pa mundur të ashur me dalë si ekspertë dhe me formë të lejoni këta filma ose jo me i pa. Po, në veç anti për fëmijët e moshave më të vogla, mendoj që ka një selektim të mirë të ashtë filmave të vizatuar. Unë personalisht nuk do t'i preferoja fëmijët që t'jen të ekspozuar shumë dhe i serialeve të cilat nuk kanë karakter edukativ, që mund t'jenë tërhecëse për prindrit, po jo gjithsesi për fëmijët. Në këtë rast këtu do t'oja që jam më kufizuese. Ndërsa, si formë edukimit fëmijëve, është edhe teknologjia, cila e luan një rol, do shta ditëve sotit më të madhë, edhe më ndikim se sa teatri dhe filmi. Fatkeqësisht në shumicën e rasteve. Mirë po, ajo që unë e bëj me fëmijët e mi, është unë nuk i thëmë ti duesh me bu këto, po unë e bëj e para, mandi e ekspozojnë ndaj asaj dhe mandi fëmijët e mi e marrë si shembull të mirë qoftë ose leximin ose shkuarjen në teatër, në festivale të ndryshme. Do të thotë shembulli është shembulli është prindi, nuk është prindi personi nana dhe baba, nuk janë persona që duhet thonë a duhet mirë me shku në teatër. Po kur ti nuk shkon vetë kurrë në teatër, si mundesh me i thonë fëmijës tonë me shku në teatër pa ty? E njëjta ndodhë dhe me sportin, pra ne jemi modelet e cilat i udhëheqim fëmijët tonë për mes shembujve konkret, e jo duke, vetëm duke jo folur se qka është mirë, qka o keqë, pa ju dhe një shembull konkret në shëqvi. E kur jemi të teknologjia, të shikimi filmave, gjerat e tjera, kjo ndikon shumë edhe mësimin e gjuhëve të huaja të fëmijët, sepse e dim që dere në moshën 6 apo 7 vjeqare fëmija, një kësish mund të mësoj dere në 6 apo 7 gjuhë.
Nuk e di, a 6-7. Po e di që... Për 5 jam e sigurt. E di që është, ne themi, është një skungjer që, që merë shumë. Edhe ajo e ka një farë efekti, sepse ndë njëherë kur mëson një gjuhë, ti pa dyshim që bësh pjesë, mëson edhe kulturën e popullit që flet një gjuhë caktume. Nuk është gjuhë rastishme, gjuhë është pjesë e pasurisë kulturore. Që gjë një fëmi që fletë anglishtën edhe mendon në bazë të disa parametrave, ose mendon si ndryshe se sa kur fletë gjuhën shqipe. Dhe këto e kam pa me shumë fëmi të vegjel, të cilët e mësojnë ndoshta gjuhën angleze së pari, mandej gjuhën shqipe. Mirë po, ka beneficione të ndryshme, por do toja që është përveç ekspozimin ndaj gjuhës, është të rëndësishme që që tjetë një loj i argëtimit brenda kufive të edukimit dhe të mos jetë edukimi gjëja fundi që e mori nga argëtimi, qoftë nga, nga kinemoja, nga filmat, ose dhe nga shfaqet e ndryshme teatrore. Sepse ndo njëherë keq kuptohet, mirët argëtimi si parakushti kryesor për me pa një vepër caktume, e edukimin betë gjëja fundit. Kjo do të thoja në veçanti është kur ka një numër të madh tash filma me superheroj që kanë edhe një mas të madh, ka edhe përdorim të madh dhunës, ka ndonjëherë edhe jo shumë shembuj të mirë se si duhet të bashkëpunojnë, ose ka edhe stereotipe gjinore që ta zam filmi fundi Justice League me superheroj është nga 5-6 personazhet kryesore, në fakt vetëm njëri prej tyre është një grua. Pra ka dhe stereotipe gjinore të cilat e përcaktojnë se ku mund të jenë gratë në këto në këtë konstelacion të superherojve. Prej 6 mund të jenë vetëm një e jo më shumë. Mirë, që është e kujdesshme. Që do të me pas kujdes dhe në ashta me i diskutu, për mu është e dobishme që pas çdo vepre e cila shije që ka ndikim të fëmijët, prindit me kalu disa minuta me diskutu, me fillu me pyetje thjeshta, jo çka të pëlqej, çka të pëlqej, po çka mendon për një gjatë caktume specifikisht, dhe mandej me zhvillu një diskutim me fëmijën, në mënyrë që me pa dhe çka kanë marrë dhe çka nuk kanë marrë si mesazh nga ajo vepër e caktume. Gjithashtu këto do të shtoja dhe rëndësinë që ka dhe shkuarja në ekspozita të ndryshme, vizitimi i galerive ose muzeve. Edhe kjo është pjesë e edukimit përmes teatrit. E fatkeqësisht këtu do të thoja që është një vedije shumë më ulët se sa shkuara në kinema dhe në teatr, sa i përket dërgimit të fëmijëve në ekspozita dhe në vizitat në muze të ndryshëm. Zona, kemi edhe hapësirën e internetit, zot interneti cili zë vend shumë të rëndësishëm në jetën e gjithëve, si prindërve ashtu edhe të fëmijëve. Aty ka mundësi shumë të mëdha, por edhe rreziqe të mëdha. Si duhet bërë dallimi, për shembull nga fëmijët, por edhe nga prindrit, shikimi i disa filmave, apo filmave vizatëmorë, videove, që t'jenë sa më edukuese dhe mos të bëjnë të kundërtën? Po, natyrisht, prindrit du të marrin masa që mas pari ti instalojnë programe të cilat nuk i lejojnë fëmijët hapjen e faqeve të ndryshme të cilat janë mbi moshën që e kanë. Pra programet që downloadohen në telefon ose në kompjuter, këto janë për mu hapi parë. Mandej është e rëndësishme që ne si prind të vlerësojmë nëse fëmijët tanë janë gatshëm ta zëm të kyçen në faqet e ndryshme siç janë Facebook ose Instagrami, sepse për supozohet që nëse dëshiron fëmija shumë një diçka, duhet i plotësohet edhe dëshira. Gjitha këto pra janë pjesë e një farë edukimi që duhet kemi ditë sotit, por unë do të thoja që shembujt më të mirë dhe më të këqij janë vetë prindrit, kështu që prindrit duhet nisën prej asaj se sa të bëjmë pyetje vetë vetes, sa ku kalojnë telefonin në dorë, mandej ta kontrollojnë fëmijën e jo tjetër kundërta që shërben si shembull i keq. Por gjithsesi merrni fëmijët në teatr, merrni me vete, mos i lejoni me mendu se si është teatri, por merrni me vete, përdore dhe hajdeni shihni shfaqje të ndryshme, balet dhe përcjellni festivalet ekzistuese në Kosovë, të cilat ofrojnë shumë hapësirë për zhvillimin e duhur të fëmijëve dhe shoqërisë tonë. Zona, faleminderit shumë që ishte sot prezant studio për na dhënë këto shpjegime. Faleminderit.